أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Patëshmi vlezër nderuam se feja jonë islame na ka nxit dhe na nxit që të pajisemi me morale të larta, me morale fisnike, ashtu siç edhe na nxit drejt një gjëje të tillë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur na tregon realitetin se pse e ka dërguar Allahu subhanahu wa taala dhe thot inna ma bu'ithtu li utammima salih al akhlaq. Thot vërtet Allahu subhanahu wa taala thot mua më ka dërguar që unë të plotësoj ato moralet e mira, moralet e larta. Për të vëllëzër, Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu e ka lavdru pejgamberin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për shkak të moralit e ti të lartë dhe i ka than wa inna ka la ala khuluqin adhim. Vërtet se ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam jeni një shkall të lartë të moralit. Andaj vëllëzër, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kemi shembull, e kemi model që na duhet ta pasojmë në çdo gjë, në çështjet e fesë, në çështjet e moralit, si dhe në çdo gjë tjetër. Allahu thot laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ju e keni shembullin më të mirë në të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në mesin vëllezërve të moraleve madhështore drejt cilave na ka nxit feja jon islame është edhe morali i sabrit, vëllezër. Morali i sabrit, morali i durimit. Do thot kur ti e kufizon veten në një gjë të caktuar në urdhrat e Allahut subhanahu wa taala, edhe nuk i shkel ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Allahu vëllezër urdhron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe i thot wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Kufizoje veten tënde, duroje veten, do thot detyroje veten tënde të jetë i durueshëm në praninë e kujt? Në praninë e atyre që e lutin Zotin e tyre në mëngjes edhe në mbrëmje, yuridun wajha, dhe me këtë e dëshirojnë fytyrën e Allahut subhanahu wa taala, kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Mirpo vëllazër, çfarë është sabri për cilin ne po flasim dhe do të flasim tash me lejen e Allahut subhanahu wa taala? Qëllimi vëllazër është sab, as-sabrul jamil, sabri i mirë. Çfarë do të thotë kjo sabër i mirë? Sabër i mirë do të thotë sabër në të cilin nuk ka durim, në të cilin nuk ka ankesa, nuk ka hidhrim, rebelim ndaj caktimit Allahu subhanahu wa ta'ala. Ashtu si shtha Jakubi a.s. kur ja pësollën lajmin e Jusufit a.s. që tha, fa sabrun gjemil, tha, hali im është që unë të bëj durim të mirë, pa ankesa, do thot im shtetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabri vlezër, nëse e shikojmë, do të rëthanat, gjendjet e ti, vendet ku ai aplikohet, e hasim me emërtimet ndryshme. Për shembull, durimi ndaj fatkeqësive quhet sabër. Durimi në luftë, ballafaqim me armikun quhet trimëri. Durimi kur njeri do thotë e kufizon veten dhe nuk e lën veten që me ecë mas kënaqësive të jetës sa i bote, mos mu mashtru mas tyre quhet zuhd, quhet asketizëm. Po ashtu, durimi vlezër ndaj gjërave të ndalume, gjërave të ndyta të ulta, epsheve të ulta, qofshin, mon ato fjalë ndyta, apo vepra ndyta, apo çfarë do qoftë epshe kënaqësi të jetës sa i bote, kur njeri e duron veten e kufizon veten, kjo quhet iffe, do të dlirësi, pastërti shpirtërore. Kur njeri vëllezër nuk i dorëzohet zemrimit edhe hidhrimit, edhe nuk vepron sipas zemrimit vet, kjo quhet hilm, quhet butësi, quhet maturi, mos ngutje. Çfarë po vrejmë vëllezër për gjithë kësaj që e kam përmend dietart? E vrejmë se sabri vëllazër futet në këtë gjitha pozitat e moralit të mirë të njeriut. Sabri futet apo i përfshin të gjitha pozitat e larta moralit të njeriut. Andaj, automatikisht vëllazër futet edhe në pozitat e larta të fesë islame. Pra sabri vëllazër durimi është moral i lartë, është moral fisnik, i cili bën që njeriu më u tërheq, më u zbraps, edhe mos me ba veprime cilat nuk i shkojnë për shtati edhe nuk i kanë hije ati si musliman. Pra dhe është një loj fuqie me thashtu e shpirtit në përmjet cilit njeriu e përmirson vetën e vetë, kuptohet gjithmonë mas suksesit që japë Allahu subhanu wa ta'ala. Sabri vlezër ka qenë cilësi daluse, virtyt daluse dhe pejgamberve të Allahu subhanu wa ta'ala. Në Kur'an ka shumë e shumë ajete që flasin se si kanë duru pejgamber të Allahut
alihim salatu wassalam. Andaj vëllezër Sabri, në fejnë tonë islame ka pozitë shumë të madhe, edhe ka rëndësi shumë të madhe. Nëse e shfletojmë librin e Allahu subhanu wa ta'ala, edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po në veç atif, librin e Allahu subhanu wa ta'ala vëllezër e vrejmë se sabri, durimi përmendet dikun në 90 vende. Para më do 90 herë, apo më shumë se 90 herë përmendet sabri. Edhe e vrejmë se si Allahu subhanu wa ta'ala e ka bashkëngjit sabrin me namaz. Allahu thot, wasta'inu bis sabri was sala. Kërkoj ndihmën e Allahu subhanu wa ta'ala me durim dhe me namaz. Wa innaha la kabiratun illa 'ala al-khashi'. Kjo vërtet është një gjë e madhe, e rand thot Allahu, mirëpo me përjashtim është e lehtë për kon për ata që i frikohen Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu vëllazër, në një ajet tjetër Allahu subhanahu wa ta'ala tregon se nëse njeriu dëshiron me arrit pozitë në fejen e Allahu subhanahu wa ta'ala, patjetër duhet të mëkani pajisun me sabër edhe me bindjen Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra realisht vëllazër, siç tham, feja jon islame, siç e dini, qëndron mbi dijen edhe mbi veprën. Këto dy janë elementet kryesore. Dijen rreth të vërtetës edhe veprimin pasaj me atë vërtetë që ti e din. Mirë po, pa tjetër vëllazër, në tërë këtë, si ndije, si në veprim, çfarë duhet me pas, njëri duhet me pas vëllazër sabër, duhet me pas durim. Siç thot Allahu në surën Al-Asr, innal insana lafi khusr. Vërtet se njeriu, pra lloji njerëzor është në humbje të qartë. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Me përjashtim të atyre që besojnë, bajnë punë të mira. Wa tawasaw bil haqq. E këshillojnë njëri tjetrin për të vërtetën, wa tawasaw bis sabr. Shikoni. Dhe e këshillojnë njëri tjetrin me duru, me të qenë durushëm. Mirë vëllezër, dikush mund të vëdit cilat janë vlerat e sabrit. Edhe këtu i kthehemi vëllezër librit Allahu subhanahu wa ta'ala, i kthehemi sunetit haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e vrejmë se si Allahu subhanahu wa ta'ala i ka lavdru njerëzit që janë sabërli, që janë durimtar. Allahu thot, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Dhe ata që durojnë gjatë vështirësive, gjatë varfris, gjatë smundjeve, wa hina al-ba's, dhe kur ballafaqohen me armikun luftë, ulaika alladhina sadaqu. Shikon, thot Allah, pikrisht tillët janë ata që janë besimtar të vërtet. Wa ulaika humul muttaqun. Dhe pikrisht tillët janë ata që kanë frikë Allahun subhanahu wa taala. Pastaj ajeti tjetër vëllazër, ku Allahu tregon se Allahu është me durimtarët. Allahu është me durimtarët. I ndihmon ata dhe i ruan ata, edhe i përkrah ata. Janë kujdesin e tij. Wasbiru, thëtë Allahu, dhe duroni. Wasbiru, inna Allahe ma'a sabirin. Se Allahu është me durimtarët. Po ashtu vëllazër, Allahu subhanu wa ta'ala ka të regu se njerëzit që bajnë sabër janë njerëz ambicioz, njerëz me vlerat larta, me virtyret larta. O thotë, wa leman sabara wa ghafara, inna dhalika lamin azmil umur. Kushdo që duron edhe fal, i fal gabimet e tjerve, pa dyshim se kjo është për çështjeve më të vërtetshme, më të larta. Po ashtu vëllazër, në Kur'an Allahu subhanahu wa ta'ala ka jep përgëzim të madh për njerëzit sabërli, njerëzit durimtar, e në veçanti vëllazër për ata musliman të cilët durojnë gjatë fatkeqësive tjetër sa i bote. Durojnë gjatë gjërave raskapice, gjërave që i lodhin, edhe i shqetësojnë e i lëndojnë në jetën e kësaj bote. Dhe ka tregu Allahu subhanahu wa ta'ala vëllazër se shpërblim për këta njerëz, përse Allahu i lavdron ata, mburrët me ta, i mshiron ata edhe i udhëzon rrugën e drejtë. Allahu thotë, shikoni vëllazër, ky ajet është vërtet ajet madhështor, "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat." Thot Allahu, ne gjithsesi, patjetër pra, do t'ju sprovojmë juve me frikë, me uri, me mangësi të pasurisë, paksim pasuris, edhe me vdekje. Wa thamarat, edhe me paksim të frutave, do thot gjërave ushqimore. Mirë po shikon në fund Allahu po thot, wa beshiri sabiri. Dhe përgëzoj ata që janë durushëm, alladhina idha asabethum musibetun qalu inna lillahi wa inna ileyhi rajun. Cilët kur i godet ndonje fatkeqësi, thojnë të Allahu të jemi, edhe të kaj do të kthehemi, ulaika alejhim salavatum mir rabbihim wa rahme. Pikrisht të Allahu për tila do të ketë lavdata nga Zoti i tyre. Allah i lavdron ata.
ورحمة dhe mshirë, wa ulaika humul muhtadun, dhe tillët janë të udhëzuarit në rrugën e drejtë. Në sunet vëllezër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi na bën qartë se dhurata më e mirë që Allahu subhanahu wa taala ja jep njerëzit besimtar është durimi. Transmeton Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu se disa njerëz prej ansarve kërkuan gjëra materiale pasuri nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai u dha, përsëri kërkuan për ti, pasaj prap u dha, derisa thot i harxoi gjitha që ai kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi ishte njëri bujar dhe shumë dorlir. Pastaj u tha ma yakun indi min khairin falan udakhirahu ankum. Çdo të mirë thotun që kam të mirë materiale, thot une nuk e ruaj ata, po mirë po ja jap juve. Pastaj tha wa man yasta'fif, i udhëzoi drejt asaj që është më e mirë, wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Kurdo që mundohet me kan i lir i pastër nga gjunohet, Allahu ja mundson me kan i till. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Kurdo që mundohet me kan i pavarur nga njerëzit, Allahu e bën till. Pastaj tha wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah. Kjo është e përkon me temën që e kemi, dhe kushdo që e ushtron veten me kan i durushëm, Allahu ja mundson me basabër edhe me kan i durushëm. Pastaj tha në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma u'tiya ahadun 'ata'an khayran huwa khayrun wa awsa'u min as-sabr." As kujt të Allahu nuk i ka dhënë dhurat begati më të mirë edhe më dhe begati më të mirë edhe më të majme se sa sabri, se sa durimi. Po ashtu vëllezër, në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot was-sabru diya, duke tregu për vlerën e madhe që ka durimi, thot durimi është shkëlqim edhe dritë. Pra është dritë për njerin vëllezër. Dritë me cilën njeriu i çarçohet rruga e drejtë. Dritë është në zemrën e tij, edhe do të jetë dritë për to kur del para Allahu subhanahu wa taala në ditën e kiamet. Shkolla e dietarët islam kur i kanë studiuar argumentet fetare të Kur'anit edhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë ardhur në përfundim vëllezër se durimi ndahet në tri lloje. E para vëllezër është durimi në urdhrat e Allahu subhanahu wa taala, në bindje ndaj Allahu subhanahu wa taala. Do thot me duru, me i kry urdhrat e Allahut edhe me kanë i bindur ndaj Allahu subhanahu wa taala. E dyta, lloji i dytë, kanë thënë durimi ndaj harameve. Çfarë do thotë kjo? Me duru vëllezër mos më ran haram, ndalesa të cilat ty të bëjnë që ti pastaj me tërhiq kundër vetes zemrimin e Allahut edhe me mungarku me gjunahe. Edhe treta, durimi ndaj caktimit Allahu subhanahu wa taala. Ato caktimet, fatkesit, gjërat që të lëndojnë që nuk të shkojnë për shtati, janë të idhëta. Mirpo ti çka duron, edhe nuk shkaq zemrim ndaj caktimit Allahu subhanahu wa taala. E marrim llojin e parë, vëllazër, durimi ndaj mbindjes ndaj Allahu subhanahu wa taala. Kjo është një prej llojeve më të larta të durimit. Do thot, me fjalë tjera, kur ti e detyron veten tënde që pa tjetër me kanë i bindu ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, me i kry obligimet që di ka ba farz Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe me shpeshtu sa ma shumë na file vepra vullnetarët që ty tafrojnë të Allahu subhanahu wa ta'ala. En këtë durim vëllezër pikrisht hin edhe kur ti e kryn namazin në mënyrë të plot, në kohën e vet, me gjitha kushtet, obligimet edhe shtyllat e ti, si që kërkon Allahu subhanahu wa ta'ala. Par përmendëm ajetin ku Allahu thot wasta'inu bis sabri was sala. Kërkojni ndihmën e Allahut me durim dhe me namaz. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Vërtet një gjë e tillë është e madhe thot Allahu. Mirpo me përjashtim përkon, me përjashtim të atyre që e kanë frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Kush janë këta? Thot alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Ata cilët janë bindur se do të takojnë Zotin e tyre. Wa annahum ilayhi raji'un, dhe se do të kthehen tek ai subhanahu wa ta'ala. Bindja ndaj sabri vëllazër, ndaj bindjes ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk është diçka me thënë kështu që njeriu është i lirë me zgjedh apo jo, patjetër vëllazër duhet me pas sabër në bindje ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është diçka për cilën ka nevojë besimtari, edhe besimtari ashtu siç ka nevojë për ajrin, ashtu siç ka nevojë për bukën edhe për ujin. Pa tjetër vëllezër duhet me bas durim, për ndryshe nuk mundesh me kan i bindur ndaj Allahu subhanahu wa taala. Këtu vëllezër futet edhe durimi në dhënien e zakatit.
në dhënjën e sadakave ndryshme që na afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. Shkon e gjitha këto Allah zër Allahu i përmend Kur'an thot: "Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim", dhe ata cilët kanë duruar duke e kërkuar me këta fytyrën e Allahu subhanahu wa taala. "Wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania", dhe cilët e kanë kryer namazin me përpikmëri dhe kanë shpenzuar nga ajo që ne i kemi furnizuar me ta, qoftë fshehtas apo haptas. "Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a", dhe cilët të keqen e kthejnë me të mirë. "Ulaika lahum 'uqbat dar", po thotë. Pikrisht të tillëve ju përket ai vendbanimi i fundit, domethënë çka xheneti më i mirë, më i lavdishëm, më i lartë. "Jannatu 'adni yadkhulunaha", pra xhenetet për këta njerëz janë xhenetet e Adnit, ku do të futen. "Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim", dhe aty do të futet përveç tyre kushdo prej atyre që kanë qenë besimtar të mirë të devotshëm, prej prindërve tyre, prej bashkëshortëve tyre dhe prej pasardhësve tyre. "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab", thot Allah, dhe engjëjt, melekt, futen tek ta në xhenet në për çdo derë të tij, duke ju thënë selamun alejkum, duke i përshëndet me selam. "Bima sabartum", shikon Allahu, roli, fruti, ma rezultati i sabrit, këtë për ju thonë engjëjt e kini arrit, "bima sabartum", se jini kanë duru shumë njetën e kësaj bote në bindjen dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. "Fa ni'ma 'uqba ad-dar", andaj sa vendbanim i mirë e i mrekullueshëm që është xheneti. Vëzër, krahas namazit, krahas zekatit, besimtari duhet mu tregu edhe i durushëm në agjerimin e muajit Ramazanit, cilin e ka quajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shahru sabr, muaj i durimit. Pra duron në agjerimin e tij, duron në faljen e namazit tarawive gjatë tij, duron mos me bë gjëra të cilat ja prishin agjerimin, ja mangësojnë sevapet e agjerimit e kështu me radhë. Po ashtu pasaj vëllazër vjen durimi edhe në kryerjen e shtyllës tjetër të rëndësishme të Islamit, e që është haxhi, gjatë cilit muslimani dhe muslimania e mësojnë sabrin, e mësojnë tolerimin, e mësojnë faljen. Haxhi, kryerja e haxhit është shtyllë madhështore prej shtyllave të Islamit, që fatkeqësisht njerëzit sot tregojnë shkujdesur në kryerjen e tij, edhe mendojnë se duhet më kryer vetëm njëri kur është në pleshëri, kur të arrin pleshin, jo vëllazër, duhet si të bëhen punë më njëherë më nxitur me shkon haxh. Se njerit nuk e din çfarë i shfaqet gjatë jetës. Ose ky është një adhurim madhështor gjatë cilit muslimani ka nevojë mu pajis me sabër, edhe me e ushqy veten e tij me sabër, edhe me falje, edhe me mos ndeshkim, edhe hakmarrje ndaj tjerëve. Vëllazër, pra na si musliman duhet me kanë këmbëngulës në bindje ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, ashtu si që na urdhon Allahu ku thot: "Fa'budhu wastabir li ibadatihi", andaj adhuroje Allahun dhe këmbëngul, bë sabër në adhurimin ndaj ti. Po ashtu thot Allahu vëllazër: "Wali rabbike fasbir", dhe për hir të Zotit tënd bëj durim. Pa gjitha këto vëllazër na japin me kuptu se duhet jemi sabërli, durimtar në bindje ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. A është kjo vetëm në raportet e këtyre me pesë shtyllat e Islamit? Pa dyshim që jo vëllezër, duhet tek sabri në bindje ndaj Allahu subhanahu wa taala është edhe ne vëllezër kur tregohemi durushëm në edukimin e fëmijëve. Kur ne tregohemi sabërli në atë kur ja mësojmë fëmijëve ton hajrin edhe mirësinë. Kur ne tregohemi durushëm sabërli edhe mbjellim tek këta moralin e mirë, u mësojmë dispozitat e fesë, u mësojmë tauhidin, faljen e namazit, mësojmë se çka është haram e çka është halal. Mirë, po gjitha këto vëllezër ka nevojë për sabër. Kur ne tregohemi sabërli, kur i nxisim drejt çdo mirësie edhe drejt çdo morali të mirë edhe i ndalojmë nga çdo moral i keq. Allahu vëllezër në Kur'an na urdhon për një gjatë të tillë, thot: "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara", o besimtar, ruajini veten tuaj dhe familjen tuaj nga zjarri i xhehenemit. Kur e kanë shpjeguar dietar ta, kanë thënë se më mësu vëllezër fen e Allahu subhanahu wa taala. Kjo është mënyra vetëm me cilën ti i run ata bash sebeb me rujt për zjarrin e xhehenemit. Dhe pashtu thot Allahu: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha", urdhëroje familjen tënde me fal namaz. Shikone, po drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë, po kjo lejon vëllezër edhe për neve. Po i thot Allahu: "Urdhëroje familjen tënde me fal namaz wastabir alayha", edhe këmbëngul duro në këtë.
Po ashtu vëllazër tek sabri në bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala është edhe kur tregohemi durushëm në sjelljen e mirë me prindrit. Tregohemi durushëm në përmbushjen e drejtave të prindërve. U jap hakun e plot ashtu siç u takon. Po ashtu edhe në lidhjet tona farefisnore, në lidhjet tona me fshin ton. Po ashtu vëllazër prej sabrit në bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala është edhe kur ne vazhdojmë punë të mira, edhe pse ka kalu Ramazani, që ka qenë një sezon i mirësisë edhe i hajrit, edhe i mbushur me vepra të mira, padyshim tash duhet me vazhdu vëllezër edhe pas Ramazanit në bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala, në ato gjana që e kënaqin Allahun edhe na afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. Pandaj njëri pra muslimani i cili Allahu i jep sukses, që është njëri i suksesshëm, duron edhe e detyron veten vëllezër që me kry çdo punë e cila afron te Allahu subhanahu wa taala. Nëse vren veten e tij se shpirti i tij po e nxit drejt shkujdesjes, drejt përtacis, ai ka kujdes për ti, ruhet fort, edhe më njëherë nxiton i kryen veprat e mira që afrojnë te Allahu subhanahu wa taala, duke shpresuar shpërblimin e tij dhe mëshirën e tij subhanahu wa taala. Pika dy vëllazër është me duru vëllazër ndaj harameve. Dhe kjo ja mundson muslimanit që mos me shku rrugëve të shkatrimit vëllazër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Huffat al-jannatu bil makarih, wa huffat an-naru bil shahawat." Thot xheneti është i rrethuar me gjëra që i urren njeri. Dorsa thot xhehenami është i rrethuar me gjëra që janë të dashura për njerin, me epshet, kënaqësitë e jetës së saj bote. Prandaj vëllezër, ne duhet të tregohemi durushëm që mos më ran haram. Me frenu vetën. Edhe nëse ai haram të doket i këndshëm, doket i mirë, të pëlqen shumë edhe shpirti yt rahatohet e kaj, duhet mu largu vëllezër me duru, mu largu mos me ranta, sepse me këta e hidhron, nëse bjenta e hidhron Allahun subhanahu wa ta'ala. Pa gjithmonë duhet me jepë përparësi vëllezër kënaqësis Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kënaqësis vetanake. Pa me duru vëllezër, mos me i ba haram Allahu subhanahu wa ta'ala, me ik nga gibeti për gojimi, nga thashe thamet, me ik nga mendjemallësia, nga zullumi, veçanërisht ata njerëz që kanë pozita të larta, që kanë pasuri, mos më nënshmu njerëzit e tjerë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim." I mjafton njeriu si e keqe që me e nënshmu vllahën e vet musliman. Kullu al-muslimi 'ala al-muslimi haram. Thot i tër muslimanin tërsi, muslimani është i ndaluar për vllahën e vet musliman. Damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Jeta ti, pasuria ti edhe nderi ti. Ashtu vëllazër, me pas kujdes pra nga gjunahat e mëdha, nga gjunahat shkatruse siç është zinaja, vjedhja, pirja e alkoolit, pirja e lëndëve narkotike, lëndëve dehse, cilat e shkatrojnë fenë e njeriut edhe dunjanë e njeriut. Ashtu vëllazër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka treguar ato 7 kategoritë e njerëzve që do të jenë në hijen e Allahut subhanahu wa taala ditën e kiametit, nëse e vrejmë vëllezër këto kategori, e vrejmë se pse e kanë merituar këta me kanë në hijen e Allahut, arshit Allah, në ditën e kiametit, është se pikrisht janë tregu durushëm. Shkoni, po marrim vetëm një shembull. Thot pejgamberi sa wa rajulun da'athum ra'atun dhatu mansibin wa jamal. Mesin e tyre thot është edhe një njeri, se cilin e ka thirr për zina, një grua, thot një femër e cila është me pozitë, edhe është do të ka bukuri. Thot faqala inni akhafu Allah. Mirpo ky ja ka këtu ka thonë jo. Nuk të përzigjem këtë thirrje sepse unë i frikohem Allahut subhanahu wa taala. Pse vëllazër, se këtë kjo është pjesëka e durimit ti. Po ashtu vëllazër, me duru ndaj harameve, do thotë edhe mu largu nga shoqëria e keqe. Shoqëria e keqe e cila ndodh që e fut njerin vëllazër në gjunahe, në gjana shkatruse. Shoqëri kjo e cila ti hjeshon haramet edhe gjunahet, edhe ti bën të lehet ansyjt e tu, edhe ti pastaj bjen tu. Largohësh nga çdo shok i keq, nëse dëshiron me rujt fejnë tane. Lloji i tretë vëllazëri i sabrit, i cili si thamë është sabri ndaj caktimeve të idhta të Allahut subhanahu wa taala, fatkeqësive, sprovave, belave. E ky sabër, ky lloj i sabrit vëllazër ka nevojë për mund të madh të njerëzit, sepse Allahu subhanahu wa taala vëllazër na teston me sprova e me bela.
Sa vëllezër, Allahu na sprovon me të mira, na sprovon edhe me të këqija, në mënyrë që më u dallu se kush është falëndërues e kush është njeriu që duron. Allahu thot: "Wa nabluukum bish-sharri wal-khairi fitne." Thet ne ju sprovojmë juve me fitne, me khair, shikon edhe khairin mirën e ka çujt Allahu sprov, me shikuese apo e falëndëron Allahun subhanahu wa taala apo. Mirë po sprovon Allahu edhe me të këqija, në mënyrë që me shikuese apo duron. Andaj vëllezër, kjo është realiteti i jetës kësaj bote. Allahu thot: "E hasiben nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Thot a mos mendojnë njerëzit të thonë se ne kemi besu e pastaj të lihen ashtu pa u sprovuar. "Wa laqad fatanna alladhina min qablihim." Thot Allahu, ne gjithsesi i kemi sprovuar ata që kanë qenë para tyre. Pse? "Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Nëse Allahu ti dalloj ata që janë të vërtetë prej atyre që vetëm gënjejnë. Dhe zërë Allahu subhanu wa ta'ala nësë provon pra njetën e kësaj bote edhe me vdekje të ndryshme, me vdekjeve të afrëmve tonë, njerëzve që ne i dum shumë. Allahu thot: "Kullu nefsin dha iqatul maut." Gjdo shpirë do të shijoj vdekjen. "Wa innama të wafëvna u gjurakum jo me në qiyama." Tërsa shpërblimet do t'i mërë një të plota në vetëm ditën e kiametit. "Femen zuhzi ha'anin nari wa udkhila lë gjennete fe qëtë faz." Andaj kushdo që shpeton nga zjarë i gjehnamit edhe futet në gjennet, kjo është person i cili ka triumfu, ka marë fitore të madhe. "Wa me lë hajatu të dunja illa me ta'u lë gurur," thët Allah. Sepse jeta kësaj bote së është tjetër veç se një knaqësi mashtruse. Pasaj thot: "Le tu blëvun në fi emualikum wa enfusikum." Kjo është realiteti vëzri kësaj bote, thot. Ju, thot Allah, pa tjetër do të sprovohen një pasurit e juaja edhe në vedvete tuaja. "Wa le të smaun në min alledhina utu l'kitabe min qablikum wa min alledhina eshraku edhe në këthira." Edhe do të dëgjoni lëndime, shqetësime të shumta prej atyre që ju është dhën libri me heret, pra prej jehudve dhe krishterve. "Wa in tasbiru wa tattaqu," thot Allah. Nëse ju durani edhe i tutni Allahut, "fa inna dhalika min azmi l'umur." Kjo është prej çështjeve më të larta, do të më të lavdishme. Zot Allahu subhanahu wa taala i ka përgëzuar robrit e vet durimtar, edhe ka thënë: "Was sabirina ala ma asabahum." Dhe ata, do të i ka lavdruar dhe ata të cilët durojnë nga ndaj fatkeqësive që i godasin, "wal muqimi s-salah." Shikoni më njëherë, dhe ata të cilët e falin namazin, "wamimma razaqnahum yunfiqun," dhe ata që japin shpenzojnë prej asaj që ne ju kemi dhënë atyre. Po ashtu vëllezër, e dini edhe këshillën që Lukmani ja ka dhënë djalit vet, ku i ka thënë: "Wasbir ala ma asabak," dhe duro ndaj gjërave që të godasin, "inna dhalika min azmi al-umur," sepse kjo është prej çështjeve më të larta. Shkon vëllezër, në sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç tham në fillim dersit, na e kemi obligim vëllezër me marr si model pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si shembull. Është një rast që transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Enes ibn Maliku radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Isha duke ecur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe thotë, erdhi një njeri, një beduin." Thotë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte veshur një xhybe, në thotë të vrazhd kështu. Thotë dhaj e tërhoqi për asaj xhybe derisa thotë ja lëndoi qafën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i tha: "O Muhammed," tha, "urdhëro që të më japin prej pasurisë Allahut që të ka jap ty." Shkon atë sabrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Vetëm buzqesh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam." Shkon çfarë ngjarje do thot, vetëm ka qesh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka urdhëruar që më i dhan prej pasurisë. Po shto ngjarja tjetër vëllazër, kur njëra prej vajzave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një djalë i saj ishte në agudinë e vdekjes dhe ajo e çoi një njerëz tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta urdhë, që ti thoshte të vinte tek ajo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ktheu mbrapsht atë person dhe i tha: "Inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta." Tregoj se e Allahut është ajo që e merr, e Allahut është ajo që e ka dhënë. "Wa kullun 'indahu bi ajalin musamma." Dhe çdo gjë te Allahu subhanahu wa taala është me afat të caktuar. "Fal tasbir wal tahtasib." Andaj urdhëroje që të duroj edhe të shpreson shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra dhe kështu du të më kanë besimtari kur goditet me sprova ndryshme, me fatkesi ndryshme, qoft me smundje, qoft me vdekje të ndonjëri të afërm, apo që e don shumë, apo kur sprovohet me ndonjë njeri që i bon zulum,
Pra do të lëzër me pas durim, sepse kjo është ma mirë për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë është e çuditshme çështja e besimtarit, e tërë çështja e tij është hajër. Nëse e godet ndonjë mirëqenie e mirë të tij, e falënderon Allahun subhanahu wa taala, andaj kjo është e mirë për to. Nëse e godet ndonjë e keqe, të tij duron. Andaj kjo është e mirë për to dhe kjo është laysa dhalika illa lil mu'min, se kjo është vetëm për besimtarin. Rasti tjetër vëllazë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kaluar me shokët e tij pranë një varri dhe aty e ka pa një grua duke vajtur tek varri duke çajt. Edhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha wasbiri kifri Allahun, do thotë edhe mos vajto kështu, mos çaj. Allah i ka thënë, ajo gruaja i ka thënë largohu prej meje sepse do nuk e ka njoft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë largohu prej meje sepse ty nuk të ka goditur ajo që më ka goditur mua. Edhe ka lanë ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma voni kanë treguar se ai është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ajo shku me kërku falje te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thon nuk të kam njoft. Çai ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thon innamas sabru inda sadmatil ula. Vërtet ka thon sabri është në goditjen e parë. Kështu vëllazër, në goditjen e parë kur godet fatkeqësia, në fillim të fatkeqësisë, këtu shfaqet ai sabri real, sabri i vërtet, sepse me kalimin e kohës vëllazër çka kjo shkon duke u zbukt, edhe njeri fillon çka harron, edhe secili duron tani. Edhe pse nuk i pëlqen një gjë e tillë. Po ashtu vëllazër, për sabrit që duhet të kemi është edhe sabri mes bashkëshortëve. Nëse dëshirojmë që jeta bashkëshortore të jetë në rregull ashtu siç duhet vëllazër, që kjo anija, me thënë kështu, e familjes me ecë ashtu siç është më së miri, pa u ndal dikun, pa psu ndonjë defekt, duhet vëllazër me tregu sabër të madh bashkëshortet mes vetë. Burri ndaj gruas dhe gruaja ndaj burrit, gjithmonë vëllazër me shikuat anën pozitive, gjërat e mira, mos mi harru gjërat e mira. Mos më fokusu vetëm të ato të këshia, edhe mos me i detajizu gjërat. Mos me i shiku, do më thonë gjanat me asynin, me gjithë sen me detajizu edhe me errit ma shumë se sa që e meriton. Mirë po, mu mundu që disa gjana mu ba kishe nuk pëjshe, disa kinëse nuk pëj dëgjon, edhe kështu pasaj vazhdo më vlezër jeta pa probleme. Po ashtu vlezër edhe mos më u tregu tepër i rept në gjana që nuk janë haram. Po përderi sa janë halal gjanat, nuk është mirë vëllazër që mu tregu tepër i rrept, edhe nëse ato nështë nuk i përshtaten shumë burrit apo nuk i përshtaten shumë gruas. Pashtu vëllazër me pas sabër edhe në raportet tona ndër vëllazërore, vëlla motër. Po nëse ndodhet që ka ndonjë problem mes tyre, atëherë me e vendos vëllazër si parim që është primare me e rujt lidhjen vëllazërore. Kjo është më rëndësishme se çdo mos pajtim që e kanë mes vete. Është më rëndësishme se sa ti më e fitu debatin që e ki me vllahun ton apo do thot me motrën tane. Pra vëllazër, me i dhan përparësi gjithmonë me rujt dashurinë ndër vëllazërore, vëlla apo vëlla motrën. Edhe me i dhan përparësi vëllazër sabrit edhe faljes. Kështu vëllazër do të veprojmë edhe me të afërmi tan, me farefisin ton. Po ashtu vëllazër edhe me fëmijën tonë, nëse ndodhet që fëmija bën një veprim ndoshta të paqëllimshëm me cilën të lëndon apo shqetëson, mundohet vëllazër që me duru, mos mungut, mos me marr veprime domethënë ngushtme, veprime jo të mira hakmarrëse. E nëse ka nevojë çështja për këshill, atëherë mundohet vëllazër me këshillu, gjithmonë duke u munduar me erujt atë lidhjen mes fëmijës edhe fëmijës. Vëllazër, cilat janë disa çështje që ty si musliman ndihmojnë që ti me pas sabër? Për tyre vëllezër është pa dyshim që me e ditë se karakteret edhe natyrat e njerëzve dalojnë shumë. Pra hasim mesin e njerëzve që është njeri, ka njeri që është shumë sabërli i madh, duron shumë, mirë po edhe në mesin e tyre vëllezër hasim njerëz që me njëherë me thanë shu gufojnë, zemrohen edhe me thanë e shfaqin atë zemrimin e tyre edhe nuk kanë sabër. Andaj vëllezër duhet me pas kujdes, pra me se cilin musil ashtu siç duhet, me e ditë natyren e njerëzve. Edhe mos me kanë brenga jonë kryesore se si mu hakmar ndaj njerëzve. Pse vëllazër, se shikone, natyra njerëzore vëllazër është e tillë që nëse dikush gabon në raport me ty, të lëndon, ti më njëherë që ka nuk i dëshirë me e falë, më njëherë dëshiron që ka mu hakmar kundër ti, edhe me e marë hakun tonë si të plotë. E kështu vëllazër nuk duhet me kanë besimtarit, duhet me lëshu pe, me kanë tolerant, edhe me falë. Kuptohet aty ku falja sjell pajtim edhe sjell mirësi.
Kush është ai vëllazër i cili nxit nga tresa dhe përçarja mes muslimanëve është pikërisht shejtani, siç na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, andaj na nuk duhet me dëgju shejtanin, mirëpo siç tham duhet mi dhan për parësi sabrit edhe faljes kur të kemi mos pajtime edhe armiqësi me muslimanët. Dhe kjo vëllazër arrihet në mënyrë graduale, pra duhet siç tham me ushtru veten që me kanë sabërli, me kanë njëri i durushëm, e pastaj kjo të bëhet karakter edhe pjesë e moralit ton. Po ashtu vëllazër, ajo që të ndihmon që me arrit këtë moral të lartë sabrit është që me edit vlerën e faljes vëllazër. Shikoni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se sadaka nuk e pakson pasurinë asesi. Edhe ka thënë Allahu subhanahu wa taala robin e vet për shkak të faljes nuk i shton gjë tjetër veç se ngritje. Veç se ngritje dhe krenari. Edhe ka thënë wa ma tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Kushdo që tregohet modest për hirt Allahu subhanahu wa taala, Allahu ka më ngrit. E ky moral vëllazër ka dyshim, ka nevojë padyshim për durim të madh, por më mësu veten me duru, siç e morëm rastin kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me atë beduinin. Po ashtu vëllazër, me pas frikë Allahu subhanahu wa taala, frika prej Allahu subhanahu wa taala është çelësi i çdo mirësie, edhe në arritjen e sabrit. Allahu thotë: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kushdo që i frikohet Allahu subhanahu wa taala, Allahu i gjen rrugdalje nga çdo vështirësi dhe e furnizon prej ngaj nuk e pret fare, nuk e llogarit fare. Prin mesën e furnizimit, vëllazër, nuk është vetëm rreziku material, mirëpo është edhe sabri, morali i mirë. Po ashtu thot Allahu: "Innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin." Kushdo që ka frikë Allahun, edhe duron, le ta di se Allahu nuk ja humb mundin atyre që janë bamirës. Po ashtu vëllazër, me lut Allahun subhanahu wa taala që Allahu më ta dhuroj këtë moral madhështore të mirë, moralin e sabrit. E lut Allahun që më t'i lësu çështjet e kësaj bote, e lut Allahun që më t'jep sabër gjatë fatkeqësive, gjatë gjërave që të lëndojnë jetën e kësaj bote, gjërave që të lodhin të raskapitin. Çështja e duaz vëllazër është çështje shumë madhështore. Po ashtu prej gjërave që ndihmojnë vëllazër është me lexu biografinë e brezave të parë muslimanëve se si ata kanë duruar. Thot Umeri radiallahu anë, thot wajet na khajra ajshina bis sabr. Thot e kemi gjet jetën ton matë mirë me durim, duke duru për hirë të Allahu subhanu wa ta'ala. Po ashtu thot Aliu radiallahu anë, as sabru më tijetun la tekbu. Sabri është diçka që kur nuk zhgënjen, kur nuk len loq. Pra dhe sabri ka dobit shumë ta, si për njerin individin, si për shëshrin ku a jeton. Pra si shtam është pozitë e lartë, është kak që Allahu më të shpërblyj pa hesab. Thot Allahu inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Vërtet se vetëm durimtarët do shpërblehen pa hesab, pa mas. Vetëm Allahu e di subhanahu wa taala se sa është ai shpërblim që jep Allahu subhanahu wa taala. Këtë ju vëllezër na jep me kuptu se çfarë pozite të madhe ka sabri. Por thot vëllezër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se kur njëri goditet me ndonjë fatkeqësi dhe duron, pa tjetër se Allahu ka më jazavensu ata me diçka më të mirë. Edhe ka thënë se nëse muslimanin e godën ndonjë fatkesi dhe e thot atë që e ka urdhëruar Allahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Pra të Allahut jemi dhe të kaj do kthehemi, o Allah më shpërblen në këtë fatkesi timen dhe më jazavenson me diçka më të mirë. Thot illa ajarahu Allahu fi musibati. Vetë Allahu më shpërbly në këtë fatkesi wa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Edhe Allahu ja zemëson me diçka më të mirë. Andaj vëllazër, kjo dua është dua madhështore që ne duhet me emsu edhe me thanë gjatë sprovave që na godasin jetën e kësaj bote. Po ashtu edhe vëllazër, shpërblimi pra për sabrit të xheneti, Allahu thot: "Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira." Shpërblim për ta, për shkak durimit që kanë treguar xheneti edhe rrobat e mëndafshta, e të bukura, e të buta në xhenet për shkak se durimi vëllazër është diçka që është shumë vështirë me ka përdi, andaj Allahu i shpërblen xhenet me kënaqësi shpirtërore edhe me kënaqësi fizike. E prej vlerave më të mëdha vëllezër sabrit është sabri ti fshin gjunahet edhe gabimet. Këtë na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku thotë kur muslimanin e godet ndonjë lodhje, raskapitje, smundje, breng, pikëllim, shqetësim, lëndim, madje thotë edhe nëse therra thotë i ngulet në kam, apo në trupin e ti thot illa kefar Allahu bihi biha min khataja, veç se Allahu jafshin me këto gjunahet. Do thot nëse të regohet dhe zër qka i duru shumë. Pra dhe zër pra sabri, si shtam dhe në fillim dersit atje
ndihmon që ti me kanë njeri që e ke jetën tane edhe sjellit e tua në kontrol, ruhesh nga zemrimi, ruhesh nga veprimet e pa kontrolume, nuk bjen në graskën e shejtanit, përmes sabrit ti e largon frikën, lakmin da jetës saj bote, ruhesh që mos me ec pas harameve, ruhesh pe gjanave që e zemrojnë Allahun subhanu wa ta'ala. Sabri ta mundson ty si musliman mu përball me vështirësitë e jetës saj bote, me raskapitet, lodhjet e jetës saj bote, qofshin fizike, apo shpirtërore e psiqike. Pra sa që goditesh nga gjana tila e kujton shpërblimin e madh që e ka njeri që duron vëllazër, kjo të nxit që ti me kanë sabërli edhe me kanë i durushëm për hirtë Allahu subhanu wa ta'ala, e shpërblimi ma i madhë dhe zërësëtim për mes sabrit shpeton nga zjarë i gjehnemit edhe futesh në gjenetin Allahu subhanu wa ta'ala, triumfon me dashurin dhe Allahu dhe Allahu ju hibbu sabirin, thët Allahu i do durimtarët, e pashtu dun edhe njerëzit lëtë. Krejt njerëzit e do njerin që është durimtar, i cili nuk hakmerët, mirë për çka i fal edhe i toleron gabimet e tyre. Shkon dhe zërën për fund, njëri për i përajt dhe arabe thot një fjalë shumë të rëndësishme, thot, as-sabru mithlu smihi murrun me dha kuhu, ose me dha katuhu. Thot, sabri, durimi thot ashtu si që dhe ka emri në shumë i idhët me ka përdi, shijen e ka shumë të idhë. Mirë po thot, walakin awaqibuhu ahla min al-asl. Mirë po, përfundimi ti është më i ëmbël se mjalti. E ne vëllazër në fund e lusim Allahun subhanu wa ta'ala, që të na bëj për i robërve ti që e falenderojnë Allahun subhanu wa ta'ala për begatit e ti të shumëta, po ashtu e lusim Allahun subhanu wa ta'ala që të na bëj për i robërve ti durimtar, që durojnë dhe isprovave në jetën e kësaj bote, durojnë në kryjën e obligimeve, largimi prej harameve, janë qëndrushëm në rrugën e drejtë. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.